kushtet në spitalet shqiptare lënë shumë për të dëshiruar, duke u shndruar në një objekt jo vetëm pakënaqësish, por edhe denoncimesh nga ana e qytetarëve që përballen me këto shërbime. Në situatën aktuale, ku vëmendja është përqendruar te ky sektor, edhe si pasojë e koronavirusit, të rreqin vëmendjet tenderat e realizuar nga drejtuesit e spitaleve rajonal me shifra maramondëse. Njëri prej shërbimeve me një kosto shumë të lartë është edhe ai i lavanderisë. Konkretisht, tenderi i shpallur më 17 janar nga Spitali Rajonal Durrës kishte objekt kontrate furnizimi i shërbimit të lavanderisë për Spitalin Rajonal Durrës. Fituesi do ta kryente këtë shërbim për një periudhë 30 mujore. Në këtë tender kanë marrë pjesë 7 kompani dhe fituese është shpallur Univers Service SHPK, e cila rezulton se ka një kapital për vetëm 1 milion lekësh të reja. Fondi limit, vlera e pritshme e kontratave ka vlerën e 149 milion e 168.668 lekë të reja pa TVSH, ose rreth 1.8 miliard lekë të vjetra me TVSH. Numri i ankesave për procedurën e tenderit ka qenë 5, pra më shumë se gjysma operatorëve pjesëmarrës në garë, por nuk janë marrë parasysh, dhe fituesi ka mbetur i njëjtë. Shërbimi i lavanderisë në Spitalin Rajonal Durrës do t'i kushtojë taksapaguesve 1.8 miliard lekë të vjetra me TVSH për 30 muaj. Pyetja që lind është: përveç se larjes dhe pastrimit të çorçave dhe jastëkëve, për çfarë tjetër mund të përdorej kjo shumë?